Ja. Sonst? Review wieder gut. Super, ja. Im Rad. Konstruktor, ja, wo ich mich an der Stiege, er der Kolion. Dhe ta kjo është një nga shkollat që ndoshta ka pamje më të bukur në gjithë Republikën, që gjithë luginë e zënë poshtë. Dhe pasi të mbaroj, do kemi aty ku kemi parkingun provizor, do kemi edhe fushat e terrenet sportive. Momentalisht kemi 192 studentë nxënës. I kemi shpërndarë në shkollat e tjera të Petrelës. Dhe ne me këto do kapim semestrin e dytë. Kemi e goxha mirë se bërëm para pak javësh ka fillu puna. Po po të vazhdojmë me këtë ritëm, ne në 1 mars jemi gati që të fillojmë për semestrin e dytë të vitit akademik. Ilda do na tregoj vetëm pak renderin, sa për të krijuar një ide se si është ndarë. Është ndarë në 3 korpuse, në të cilat korpusi që është më i madh është palestra dhe mbi të është 2 katë lartësi dhe mbi të është zhvilluar një kap me laboratoret. Janë 2 korpuse të tjera të ndarë përkatësisht para shkollore, që është më të majtë në tonë. Është një klasë para shkollore dhe në gjithë katët e tjera zhvillohen 8 klasa me nga 24 nxënës. Ktu ku jemi aktualisht është një ndërhyrje gjyqësore të palestrës për ta përdorur më vonë edhe si qendër komunitare, për të pasur një akses të veçantë. Ne kemi për moment në total 14 shkolla në proces, 11 janë ato që bëjmë me financimin e qeverisë, dhe 3 tjera janë ato që i bëjmë me fondin e Katarit, që ka një procedurë tyre të prokurimit, po dhe ata janë fazë finale. I gjithë tereni këtu, nga që janë dhe fushat e rritë këtu mbrapa, është, pasu që është këtë gjithë kjo zonë që hasë një super campus sportiv. Çdo ditë, redi, sa fëmijë kemi në ditë që vinë për... Kini i zetë, i së duha, për një trafik. Vinë një mojtjet, është e pa imaginushme ajo që është bërë. Ne janë bërë si brezare fushat. Ka të qatë, janë 4 e 5 fushat? Janë 5, 2 të vatë, 1.5. Dhe nga rruga që erdhët, është bërë rruga e re që lidhet nga mulletit dhe i këtu, dhe më dhe parë vini për 25 minuta, sot për 7-8 minuta, nga dalja të shtratës është bërë shumë e kolaj. Para se të fillon një gjithë investimin, shpimit ollës ishte 10.000 lekë. Mbaroj rruga, mbaroj fushat, mbaroj hipodromit, e shkuar me sotari 78.000 lekë, metrë katror. Dhe dy anët e një të rrugë. Tek sa mi frashti gjithashtu mbaroj në gjithë pilotimin, të tashi imi ke fazë kër gjithet plata e gjithë betonin, ndërko përfëllojnë me shkollat në kombinat. Lagjare kaloi edhe e Vajqarit edhe e Pezës me vëkëmët e reja. Dhe ishim me ministrën Balugu në kombinat. Do hapim me një zgjuar komunikimin me qytetarët për të sqaruar të gjithë mënyrën se si do funksionojë lagjare. Dhe të shoj në kore por do fillojmë me ratë. Shëmbjet janë shuar një ftime, ka filluar zbrazja dhe besoj që të premten ose të shtunën do kemi tre pallatet e para që zhvillohen, po ajo që pam dje, shumica i kishin zbrazë dhe dura luminet edhe gjithë të lëthemi gjërat e vlefshme nga banesë. Ka shkolla janë aktualisht që janë në Tiranë? 14 jemi në Tiranë. Edhe sa do hapën dhe? Ndërkohë, është edhe pjesë e bashkisë që janë 11 tjera, që është nga projekti për bashkët me qeverisë dhe bashkisë, që janë shkollat me partneritet publik privat. Vaçë Zela dhe Christopher Asher janë 2 mega shkolla, 10.000 metra katror, tek Don Bosco, dhe gjithë njësia 9 dhe 11 zilet njëre një. Në institut dyqësor kemi shkollën 9 Tereza dhe Kennedy. Ato mbarojnë gjithë, do i hapim gjithë në mars. Ndërko, Andrea Stefani ka e të gudxar mirë që shkolla mu të kresë rëtullimi i sheshit Shqipone. Shku që me hapin e galerive po, do hapet edhe shkolla dhe ajo zonë me një vlerë totale. Që tani të kastiri, kanë mbaruar hapet 5 palatet e parë. Po se cili prej palateve ka menaxhuar 15-20 i shtëpi jo të rregullta. Kryesisht informale dhe po çikosh po fillon të konturohet edhe siç është nga ana e Astirit dhe nga ana e Lanës me urbanizim korrekt në gjithë ajo zonë. Kjo që Andrea Stefani do të shërbejë asaj, ndërkohë që në Konas në zonën e Astirit filloi një shkollë tjetër që është këtu loti 5 shkolla, shkolla Sauk, shkolla Gashar, shkolla tek Kopshi Botanik, dhe shkolla Dritë Razdullit tek Parku Olimpik.